Politikisht dhe logjikisht do thotë, këto kontradikta dhe këto sjellje kontradiktore të tyre nuk japin asnjë shpjegim racional se pse po bëhen takimet e këtilla, por duket që ende janë nën presionin e kësaj frike se si do ta shmangin etiketimin që janë bashkëfajtore për blokadën, prandaj për të shmang edhe për të tejkalu këtë ngërç që kanë në raport me vetveten, po i përgjigjen pozitivisht këtyre takimeve që unë jam i bindur që nuk do të ketë asnjë epilog pozitiv, por skenari më i mundshëm, skenari më i mundshëm do të si thash në fillim, nuk do doja të ndodhosh që pas 6 muaj nuk do të kemi president dhe ajo pozitë do të jetë krizën e madhe. Krizën e madhe politike. Zakon në herë. Të pazakon dhe mos harrojmë edhe faktin tjetër, do të në fund të këtij viti, ky është viti, në fund të këtij viti skadon edhe mandati i 2 anëtarëve të gjykatës kushtetuese dhe cili është autoriteti vendimmarrës politik në këtë vend me një pozitë vakante presidenciale, me një gjykatë kushtetuese jo të kompletuar, pa quorum të vendimor. Cili është autoriteti që në fund mbetet. Zoti Kurthi base me kabinet Republikës së Tretë si Po ndëgjoj, unë i marr seriozisht shumë deklarimet e zotimet e çndrimet politike të liderëve dhe kryeministri Kurthi e ka ndonë se nuk e ka thënë në mënyrë publike, por e ka qarkulluar si një lloj formule mbrëmshme për mobilizim të mbrëmshëm. E ka thënë një gjë shumë indikative që krijon një lloj pasqyre se në çfarë drejtimi po shkojmë. Kurthi e ka thënë që ne nuk mund ta marrim pushtetin pa një gjendje të jashtëzakonshme. Ajo është e shkruar decisivisht në platformën e tij të organizimit të brendshëm politik, por edhe nuk mund ta mbajmë pa një gjendje të jashtëzakonshme. Do të gjendja e jashtëzakonshme si është ndryshe. Nuk mund ta marrim dhe nuk mund ta mbajmë pushtetin pa një gjendje të jashtëzakonshme. Dhe cila do të ishte ndryshe gjendja e jashtëzakonshme? Do të me një pozitë vakante presidenciale, me një gjykatë kushtetuese jo të kompletuar, me një kuvend ne po e shohim totalisht i stërdominuar nga lëvizja vetëvendosje dhe jo funksional në drejtimin e si do duhet të ishte kuvendi si një lloj ekuilibri në raport me qeverinë. Atë në këtë situatë jemi brenda kësaj skeme politike që gradualisht po rrëshasim. Ora prapë tham që të mos ndodh mirë, po indikatorët janë të qartë që po lëvizim në atë drejtim politik, sepse po të kishte vullnet politik, nesër do të bisedonim për presidentin e ri të shtetit, për vizita. Madje unë jam i bindur që në situatën në cilën ndodhet bota, nesër do të bisedonim për vizitat e presidentit të shtetit në ndonjë nga vendet partnere e tjera jo që po bisedojmë për këtë temë të paqartë politike. E fundit, Albolena Haxhiu ustruese detyrës së presidentit. Po i shkon për shtati për ju? Ndërsa ajo është reflektimi i fuqisë politike të mbrëmshme, pozita e kryeparlamentarit i takon lëvizjes. Nga profili i presidentit po nuk rezervuhem të jap kështu për ajo Albolena Haxhiu do thotë është në këtë pozicion për shkak të militantizmit të saj. Për shkak të militantizmit të saj. Rekordeve të në raport me agjendën e lëvizjes vetëvendosje është një lloj shpërblimi politik do thotë për këtë aktivitet të gjatë në lëvizjen vetëvendosje, ndërkohë për profilin e saj profesionale tjera, kjo është temë tjetër, mirë po pozitat politike të edhin të ne nuk fituan as shumë mbi këto kritere. Kush është mendimi juaj më shumë? Për këtë apo për zonën osmane që është deri dje president? Në cilin kuptim? Për këtë person mendimi juaj më shumë? Dëgjoj, tash realisht ne bashkërisht do të kemi biseduar me shkrimin kam qenë kritik i vazhdueshëm i Asubë zonja Osmani për shkak të meritave mbi kauzën e zotit Kurthi presidenti me 14 shkurt. Po ndoshta atëherë po mirë, po në fund më pastaj siç duket e humbja të cilësi, do të thotë nuk ka diskutim që pozita e presidentes ishte si rezultati i aleancës përbashkët politike që kanë pasur në zgjedhjet e jashtëzakonshme parlamentare të vitit 2021. Mirë po, tash kjo Albolena është në këtë pozicion vetëm si u detyre, nuk është presidente në kuptimin e plotë të fjalës, natyrisht se çfarë janë tash kompetencat e saj, të njëjta, janë brenda këtij 6 muaj, mund të pritet do thotë që disa prej çështjeve që kanë mbetur vakante në mandatin e kaluar plotësohen, emërimi ndonjë kryeprokurori e tjera, dhe këto të shfrytëzohet kjo situatë politike, mirë po ne po e shohim do thotë Albolena Haxhiu ka dëshmuar veten që është lojale besnike ndaj kryeministrit Kurthi dhe
ky pozicion i saj politik është rezultati këtyre veprimeve të saj tradicionale në lëvizjen vetëvendosje. Në këtë drejtim nuk ka mbase nuk ka diçka të keqe, unë nuk friksohem për këtë 6 mujor, prapë them, por unë shqetësimin kryesor e kam me atë që mund të na pres pasi të skadojnë edhe këto afate kushtetuese, vakumet e reja që mund të krijohen në Republikën e Kosovës. Ndërkohë, po të hyjmë tash të bisedojmë për sjelljet e saj politike, i kam vërejtjet e mia, do thotë, ajo në një farë mënyrë ka qenë një lloj kamikaze politike e lëvizjes vetëvendosje, skenat janë publike, nuk kemi nevojë bilëm të marrim. Apo shkon për shtatin pikpamje të përfaqësimit si realiteti. Jo, absolutisht jo, mirë po absolutisht jo, ne i pam edhe sjelljet edhe i pam edhe menaxhimin e kuvendit në javën e kaluar, do thotë. E njëjta përkundër rolit ne dim si stam sjelljet që ka pasur sa ka qenë si opozitor dhe që tash i bën ndërmend që për një fjalim absolutisht serioz politik të zotit Haradinaj, do thotë ja ndali fjalën. Ishte veprim totalisht kontradiktor me mënyrën se si e njëjta është sjellur politikisht si opozitore. Ndërkohë fjalimi i zotit Haradinaj ishte plotësisht brenda normave parlamentare, brenda asaj që ai ka lexuar si sjellje të qeverisë Kosovës dhe si detyrimet që i ka, edhe për çmimet edhe për tjera. Çka tha ish lideri i aleancës, zotni që 6 vjet në pushtet dhe mban përgjegjësi për këto kriza politike, sulmet mbi mediat, por nuk ka qeveri e cila nuk ka ushqyer më tepër militant që pikërisht ta mbaj gjallë polarizimin shoqëror, sende që janë të dokumentuara, gjërat të cilat janë të dokumentuara publikisht. Mos ju shes zakord me mushëtarta. Po, do të në këtë drejtim do të ndalja e fjalës së zotit Haradinaj ishte do të një sjellje jo parlamentare dhe skandaloze, se jo pse gjua e zotit Haradinaj ishte jo parlamentare. Dhe kur krahasohet Kemi raportuar për skenat në kuvend çfarë ka ndodhur. Po, në kuvendin e Kosovës, po, skena lufte. Ndërkohë në kuptimin e përfaqësimit të jashtëm, në kuptimin mbetet të shihet se çfarë roli do të ketë Albulena Haxhiu, mirë po siç e kemi bashkë biseduar, duket që pikërisht çka thot një fjalë popullore, ka solli ujku dëmjegull. Tjetër, ujku qimen e ndron, po zakoni nuk e harron. Tash me këto formulime popullore pak për ta. Po e mirë kuptoj plotësisht përshkruar edhe politikën. Dhe presim që mbase siç ka thonë do të jap sharm dinamikës opozitare vetë zoni Osmani ende nuk ka. Ajo ende nuk foli, por kryeministri e çeli derën. Me kryeministri e çeli derën me akuzën për që ka dashur ta dhunojë vullnetin popullor nëpërmjet dekreteve presidenciale. Në një farë mënyrë ai e hapi derën e polemikave të reja, mirë po e njëjta jo, aktualisht është e heshtur deri në këto momente, mbase ka nevojë për një relaks dhe pritet se çka do të thotë. Mirë po veprimi i saj i fundit do thotë për të mos emëruar antarin e ri të KQZ-s është shërbimi i fundit që i ka bërë lëvizjes vetëvendosje. Dhe në këtë drejtim, kjo është edhe një lloj shkelje kushtetuese. Sepse presidentët nuk e shkelin kushtetuesen vetëm kur veprojnë, por edhe duke mos vepruar. Në rastin e kryeprokurorit, e njëjta tjetër është që nuk është adresuar në gjykatë kushtetuese. Në rastin e kryeprokurorit, e njëjta ka bërë shkelje kushtetuese për shkak të mos ushtrimit të kompetencave të saj. Ka mbajtur pasivat kompetencë. Edhe në rastin e mos emërimit të antarit të ri të KQZ-s, e njëjta ka bërë shkelje kushtetuese. Duke i mos i ushtruar kompetencat e saj dhe duke ja lënë trashëgim zonjës Albulena Haxhiu, e cila do të jetë bërim si tem do të jetë bërimi një krize të re politike, siç thash, dhe do ta thellojë edhe më tepër dhe do ta zgjerojë edhe më tepër mozaikun e këtyre krizave që po na shoqërojnë. Ngase edhe siç thash në fillim të emisionit, është e paqarta mund të shkohet në zgjedhje të reja pa kompletim të KQZ-s. Është logjike që ky trup i rëndësishëm i cili merret me menaxhimin e procesit zgjedhor të jetë i plot në përbërjen e tij. Dhe me një pozitë vakante nuk dija lejohet që i njëjti mekanizëm të mirët me organizimin e zgjedhjeve. Mirë, po këtu presim qartësim dhe besoj presim një interpretim më profesionale nga ekspertët juridikse të fushës, mirë, po vetëm po shtroj si pandeme politike se si po zgjerohet spektri i krizave në Kosovë, në vend se të shkojmë drejt zgjidhjes së tyre, po shkojmë drejt thellimit të tyre. Falenderoj Kasolli, rishimi shpejt, mbase
me arsye nga ndonjë deklarat nga një akuzë që pritet të paraqes zonja Osmani, kësaj radhe duke shfrytzuar momentin e saj të paraqitjes publike me ndonjë nizë politike të tjera për ta analizuar a situatë, nuk e di se sa mund ta kompenzoj ajo këtë hapësirë që ka lënë boshllok me vite gjithë kjo opozitë, duke mos e sfiduar. Është vërtetë, ne kemi parë, do thotë, tash a është i qëndrueshëm apo jo është temë tjetër, mirë po ne kemi parë që ekziston një pëlqyeshmëri e opinionit publik për zonjën Vjosa Osmani, krahas liderëve të tjerë politik edhe zotit Kurdi. Do të seriozisht ekziston një pëlqyeshmëri. Mirë po tash shndrimi i pëlqyeshmërisë në aksion politik është një temë krejtë tjetër, do të kërkon struktura, kërkon mobilizim, gjithë që kjo do të jetë sfiduese për Vjosa Osmani se sa do të jetë në gjendje këtë disponim politik për saj, do të që është vërejtur ndër vite në bazë të ulëmtimeve të opinionit publik, ta kanalizoj në forcë politike dhe në çfarë drejtimi do ta kanalizoj. Në veprimet e fundit, në veprimet e sjelljen e saj të fundit, dëshmoj që nuk është kundërshtare shumë e rreth televizjes vetvendosje. Sepse në fund do thotë ja ofroj një privilegj këtij subjekti politik në KQZ. Do të kështu mund ta lexoj këtë. Është shërbimi i fundit që ajo ja bëri lëvizjes vetvendosje duke ja lënë Albolena Axhiut në dorë që të vendos për antarin e ri të KQZ. Edhe për kryeprokurorin e tjera.